Përshëndetje të gjithëve, mirë se bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë maraton në Report Televizion në Delhi orën 15 për përcjellje të kjo gjithçka që ndodh në kohë reale, së pari njohim me zhvillimet më të rëndësishme deri në këtë moment. Titujt kryesor. Në sondazhin e dytë të Institutit Italian Piepoli, koalicioni Berisha-Meta marrin Bashkinë e Shkodrës. Ngushtohet diferenca në Durrës mes Partisë Socialiste dhe koalicionit Meta-Berisha, ndërsa në Tiranë rikonfirmohet Erjon Veliaj. Pak para nisjes së seancës plenare, konferenca e kryetarëve ka rrëzuar kërkesën e 35 deputetëve të rithemelimit për ngritjen e një komisioni hetimor për portin e Durrësit. Por opozitën, projekti është një afer kriminale dhe korruptive. Me ndryshimet e firmosura nga Këshilli i Ministrave, bashkitë do të jenë përgjegjëse për zhurmat gjatë sezonit veror. Pushteti vendor do të monitorojë nivelin e ndotjes dhe do të përcaktojë zonat ku do të lejohet muzika më e lartë. Dhimitër Lara është gjyqtari që do të shqyrtojë në apelin e GKKO ankimimin e Arben Akmetaj për sekuestrimin e vilës në Hamallaj të Durrësit në pronësi të bashkëjetuesës së tij Eriola Hoxha. Me thirrjet do ruajm pronën me gjak e certifikoni prona tona, banorët e Bërxullës kanë vjuar dhe sot protestën pranë kadastrës së Tiranës. Pas më shumë se 6 muaj pa asnjë përgjigje, ata thonë se po i sose durimi, ndërkohë që kompania Gener 2 ka nisur punën në teren për ndërtimin e aksit Thuman-Kashar.